mbledhur këtu me zotin Bajram Karabolli për kthysin nga më të mirët të letrave shqipe dhe për një ngjarje që është me të vërtetë një ngjarje për këtë panajir libri dhe për shpinë tonë botuese Albas. Ja ku i kemi të dy vëllimet e Don Kishotit. Vëllimi i parë përkthehet pas 100 vjetësh pas përkthimit të Nolit dhe vëllimi i dytë pas afro 60 vjetësh me përkthimin e Petrozhejit. Të dy përkthimet janë të shkëlqyera. Por gjithashtu ne na ka lidhur e drejta të kemi një përkthim me shqipen e sotme dhe as kërkush nuk do të guxonte që ta merrte këtë sfid kaq të vështirë se sa Zoti Karabolli. Ishte shumë e vështirë sfida? Ka vite që indjeri më i konë zeqo, më lutesh, ku futesh ala kërkimit dhe Don Kishotit. Një pos ishte dhe shkrimtarin Agron Tufa. Pas e di se gjithmonë. Ne Agroni po kështu. Je këshilluar me Agronin që shëndesit e Agron Tufa. Nuk e kisha marrë guximin, dikur më thëret një kesha i me Rita, edhe kështë e bërë kontratën gati firmosë në fotë. Shqy që më më poshtë i me, unë në shëra dotë. Unë për fakti kryerë dhe është me Rita e botuses Rita që më futi në këtë punë të jashtë zakonshme dhe ju futa Don Kishotit. Natyrisht studiova shumë për të, lexova shumë për autorin, për veprën, natyrisht janë mira faqe. Dhe ju futa për kthimit. Mbaroi vëllimi i parë, u botua. Gjithsesi isha i pakënaqur. Isha i pakënaqur. Gjithmonë për kthysi apo kush do është i pak naqur për punë e fjatë, kësha bërë dhe këtë ka një merak. Kër ju futa vëllimit të dytë, për herë të parë, pasi e mbarova, është, deri më sot kam përkthyer gati 30 vepra letrare, por me mbarimin e vëllimit të dytë të Don Kishotit, dheva një kënaqësi në vetë vete, nuk e di pse. Për herë të parë, ndeva i kënaqësi. Ishte fundi një maratone, aq dhe më duke se kur unë kam arritur përsosjen time si përkthys, tek vullimi i dytë. Po mirë, Bajram, edhe nga vullimi i parë, ti unxite edhe nga lexuesit, nga njerëzit e letrave, se ata e kishin librin në dorë. Kështu që kjo ishte një nxitje shumë e madhe për të vazhduar edhe më entuziast këtë punë. Sigurisht, vëllimi i parë më nxiti më shumë, më frymëzoi më shumë, se kur u futa në botën e Don Kishotit, në botën e Cervantes të madh, edhe zdilja do të më presë. Po tash i ke dalë, apo vazhdon akoma? Akoma, ai më ka brënda Cervantes të madh, nuk e di, është një... Kam lexuar ka shumë për Cervantesin, është një autor i çuditshëm që më duket sikur ka dalë nga mënyrë të veçantë nga autorët e tjerë. Është çiko kam lexuar shumë për nga gjuhëtarët. Çdo gjuhë ka rreth 300.000 fjalë në fjalorin e madh të saj. Por një njeri i zakonshëm dimë shumë se 2-3.000 fjalë. Nërsa një shkrimtar, një përkthyes, me një gjuhëtar dimë shumë. Arrinë me një 6.000, 7.000, 8.000. Kam lexuar për Cervantesin, është në veprat e ralla, Cervantesi dhe Shakespeare që kanë arritur në gjuhën e tyre të përdorin deri në 25.000 fjalë. Me do, sa pasurie. Ju ka arritur kulmin, domethënë, ta dy autorë, asa kam lexuar unë. Cervantes në gjuhën e nënës ka arrit të përdor 25.000 fjalë. Dhe askush se ka kapërzyer këtë deri më sot. Ne sa kam lexuar. Kështu që duke lexuar këtë kisha një përgjegjësi të jashtëzakonshme, një përgjegjësi të madhe edhe për shqipen. Për shqipen time, nuk e nënës time, që
të përdorja sa më shumë fjalë natyrisht. Unë nuk e kam numëruar fjalët e shqipes aty, por them që kjo vepër edhe si përfys kam arritur maksimumin e leksikut të përdorur. Asë diskutojmë atë gjë sepse libra flasin vetë, po unë dua të pyes edhe Dorin si është të punosh me përkthimet e Bajramit. Kam bërë shumë vite që bashkëpunoj me Bajramin dhe më them ka qenë një klasi e veçantë, sidomos redaktimi i Don Kishotit. Duke qenë se konsiderohet pas Biblës, mendohet që është vepra më e lexuar në letërsinë spanjolle, konsiderohet që është vepra më e përkthyer. Shpeshherë gjatë redaktimit më kanë lindur pyetjet, cilat kanë qenë sfidat e përkthyesit. Domethënë si është ndier ai që ka pasur një peshë kaq të madhe, me cilat sfida jo vetëm përkthimi, por edhe ato si njeri është përballur përkthyesi gjatë përkthimit, sepse të sjellësh një vepër të tillë në Shqip, që është përkthyer nga Than Noli dhe nga Petro Zhe, është edhe një përgjegjësi shumë e madhe. Sigurisht e kisha parasysh, unë nuk mund të matem me Nolin e Madh, jo vetëm si përkthyes, po si shqiptar, si për sa i përket leksikut të shqipes. Por duhet pas parasysh që Noli ka 100 vjet që e ka përkthyer dhe çdo gjuhë evolon. Sipas gjuhëtarëve sot në Shqipe hyn 5 fjalë të reja në ditë. Kështu kam dëgjuar nga gjuhëtarë. Se vinë objekte bashkë me emrin e tyre, plus që vetë gjuha pasurohet. Është dinamike. Zhvillohet pasurohet. Si me thënë gjuha e gjallë. Pa tjetër. Kështu që kryshe avantajin, gjuha në olit kishe 100 vjetë. Aty ka fjalë të shqipes që kanë mbaruar misionin e tyre dhe nuk përdoren më. Ka fjalë që nuk i kuptoja asun jo olvin e dhusi thjesht. Flas për Nolin e Madh, kuptoni. Kështu që ky është avantazhi im se unë jetoj kohë e sotme, gjuhën sotme dhe ky është avantazhi im. Prandaj kjo si duket ka qenë edhe sfida më e vështirë, po edhe gjëja më e re, më e madhe që ne kam thënë diçka Bajramit që Don Kishoti ne kam quajtur diamanti në kurorën e gjithë përkthimeve që ke në Shqip që janë mbi 30 titull. Sigurisht, un pas Don Kishotit them kjo kam arritur apogeun tim si përkthyes dhe un mund të vazhdoj të përkthej, po kjo ngjelet apogeu im. Atëre ta lëmë këtu te kjo majë që kemi arritur në bashkëpunimin tonë me Bajram Karabollin. Faleminderit Dori edhe për përkushtimin tënd derisa libri doli në shtyp.